Une nuk kam subjekt politik, unë jam gazetar. Ja, nuk ka që e ka e, pi shqiptarëve s'ka që e ka e fotografin dikush. Po, valla, ka. Jo, ka. Spekulim. Ja, me spekulim. Him, zyra Ka ne ka deputetëve janë këshyrë ma i kanë me rregull, si kanë asjo me rregull. Ka pas oponencë politike që... Po, ti dënon. Ekziston ligji. Ja, ja që doni mos me e po, mi më Ekziston ligji. Do t'i dënoj. Ligji. A vetë çfarë do të mi dënu ligji? Jo është i Jo, po. të gjithë. Pa se sa na, dy çfarë ato? Jo, nuk thash veç se unë thash të gjithë. Çojnë pesh. Shiko. Bondat kriminale nuk e kanë ngulfat më atje atë popullot shka që ka do Pra ti po kthehesh po flet për qeverisën e kalume. Jam ti fol për Se që aty po keni qefti edhe krenoi, mu kyç, se po e shini që s'ka kur gjë tjetër. Realiteti i krijuar Nuk, në veri po, nuk lejon mu kthy mu Qeveria gjendje e pa pash. Bilkudit nuk ka qeveris me Kosovën, ka qeveris me veriun e Kosovës. Pik. Po për çta i mur 42.3%? Ma Ta to shaj, vetë është ai ai vetë, se veriu di unë. Veriu në Kosovë është? Veriu Jo, po nuk ka qeveris me Kosovën knej, po në kuptimin e qeverisës gjithë përfshirëse. Matoshi, Ai ka qeveris me një segment të Republikës Kosovës Po që ja është kanë çmu njerëz si to. Lutna Që është Matoshi, veriu. shikoj indikatorët ekonomik për 4 vjet sa në aspektin e investime kapitale, në aspektin e rritjes qa ka GDP, për investime lutem, kapitale? Në aspektin e uljes Qa ka për investime kapitale? Thuma këna. Jo, s'po Investime shkojmë kapitale, atë. rritjen e Një boje eksporteve, thuja, fal, jo fal, të lutem, një lutem. thuje. Fal me se ka. Rritjen e eksporteve, këshyre për 2021 deri Po shqype këto në pollovra, këto në pollovra, na shtu po jetojnë. Në që e pollovra. Thuma një Investime projekt, kapitale. cilin ti e sheh, ka vjen punë çdo ditë. Ulja e papunësisë, Thuma rritja e një eksportit, tunel, një rritja e spital, GDP-s. një autostradë, një kapacitet Po energjetik. ato si ka Thuje bërë, ato zotni. ka qenë potencialisht projekte që është vjedhë shumë. Na e dim 53 milionë që Bektelenkës. A mu ka pas edhe projekte, koleg? Vola, posta, ka qenë me falimentim e sipër, sot i ka 9 milion, po e shoh 9 milion fitim. Pra e ka stabilizu këtë vend. Se ku ty e gryin ko. Veç ty e gryin ko. Posta ka ekzistuar dhe në së A di po qa jep. kemi hall? He, Albini nuk unë e është di, unë e di këtë narrative 20 vjet shka thue, unë e di këtë sa. Që janë një tuni Kjo është balla, kjo është ballafaqimi. Jo, Kjo është ballafaqimi edhe në Jo, jo, skenë fal, politike. zoti Sadiku. Po. Zoti Sadiku. Albini ka Unë ardhur pushtet se ata kanë vjedhë shumë. Ka dalë tash e that, njeva çka Kanë tha. vjedhë shumë. Qon unë kam, dua të ketë një sa të muni, unë s'pjam nolive, e drejtë e juve, Jo, jo, veç po. realitetit, Matoshi. Po, posta edhe telekomi, posta dhe telekomi, koleg, doshtun janë aty. A kanë vjedh? Po kanë vjedh. A u nol? Pezom që u nol. Shumë mirë që u nol. Po jo nuk është projekti i ri, ajo shkon aty. Okej, se kam U i pyetje. muni kolegu kon aty, Qartë. toka s'u zhvendos. Matoshi. Faleminderit, faleminderit. Armatim, Drenoni, zoti Matoshi. Drenoni edhe Për një Matoshi, pjesë vetëm pak se armatim dua. është ble. Çka?